Ați dhënë kësaj qike si ajo jam në më njëherë? Jo, jam i ta kalëzo, jo, ne papi i gajlë, veç a ki vakti. Jam në Kosovare, san? Kuj gjete? A mos pëtë me ta gjete dhe snapin e Kosovares. A ka snapa? Ingo, a mund është mi a gjete numën e komës babës vetë? Krejt, qa ka të bëj me koda me numën raketi unë i gjej? Për një me kia? Menoj që ta tipa e në matë rezikshëm se ushtarë në gjuftë. Ku për neve?